Në ambientet e gjimnazit Muharrem Çollaku në Pogradec u promovua libri i ri poetik Rebelja e bukur, i autorit pogradecar Kujtim Oshafi, emër që prej vitesh jeton larg në Skoci, por që kurrë nuk është shkëputur nga rrënjët e tij. Mes nxënësve, kolegëve dhe miqve, libri erdhi si dëshmi e një lidhje që nuk zbehet me distancën, por përkundrazi forcohet nëpërmjet poezisë. Oshafi me vargjet e tij rikthen Pogradecin në çdo faqe, si një vend që nuk harrohet, por bartet në shpirtin e autorit. Sot ishte një emocion i veçantë sepse në tre botime ishte hera e parë që promovoj një libri këtu në vendlindjen time në Pogradec. Malli është i madh për neve që shkruajmë sepse jemi emigrantë prej 30 vitesh dhe ndoshta nuk e kemi dhe shumë të fortë, domethënë se emocionet na mbysin, më shumë e kemi më të lehtë të shkruajmë se sa të flasim. Nga tetori do të nxjerr dhe një vëllim tjetër. Arsyeja që erdha në këtë promovim ishte se libri më tërhoqi për faktin që shtjellonte të gjitha temat, të dashurisë, të vendlindjes, së mallit. Po ajo që më bëri përshtypje ishte se te malli ishte ndalur në një mënyrë shumë harmonike dhe me figura shumë letrare dhe të përsosura. Mund të them se kemi një poet të mirëfilltë, jo thjesht siç ndodh sot që të shkruajnë për të shkruar. Aktiviteti mblodhi një sërë personalitetesh e dashamirës të letërsisë. Të pranishëm ishin kryetari i Këshillit të Qarkut Petrika Tollkuçi, nënprefekti Luan Maxhari, drejtuesi i Zyrës Vendore Arsimore Pogradec, Sotiraq Mangëri, si dhe miq, familjarë e nxënës të gjimnazit Muharrem Çollaku. Këta të fundit i dhanë një tjetër dimension promovimit, duke interpretuar poezi nga libri i ri, duke e kthyer aktivitetin në një bashkëbisedim mes brezash, ku fjala e shkruar mori jetë në zë dhe emocion. Thërrasin, do shajnë njëri-tjetrin, duart në fyt sikur duan t'i ulin. Por në darkë, të shkruaj ca fjalë, s'i del askush para Decit. Në vargje, e hedh pak mall. Mish e gjak të kanë shteruar ngaqë nuk i ngopje dot. Eh, me ç'fate të shpunë. Yjet bashkë me të ikën, nga zilia do afër krita. Më torturon hapi jot, si kamxhik mbi krye.